Familjet apo bizneset që furnizohen me ujë të pishëm përmes lidhjeve të palishme kanë 90 ditë kohë për të rregulluar marrëdhënien e tyre me ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve. Gjatë mbledhjes së Task Force-s për reformën e ujit, kryeministri Edi Rama paralajmëroi jo vetëm prerje të lidhjeve të palishme, por dhe procedime penale. Në një shkurt të vitit 2018, të gjithë ata konsumatorë, familjarë apo biznese që do të identifikohen se kanë ende lidhje të palishme, do të procedohen penalisht. Dhe si pas ligjeve në fuqi, rrezikojnë masa shumë të rënda. Po ashtu, konsumatorët që kanë detyrimet parambetura, duhet marrin masa për të likuiduar faturat e papaguara, përpara se sa të filloj ndërprerja e shërbimit. Nga data 21 tetor, operatorët e shërbimit në gjithë vendin kanë një urdhër të prerë që të mos lidhin asnjë kontratë të re nëse aplikuesi nuk është i pajisur me matës. Deri në muajin qershor, të gjithë konsumatorët duhet të jenë të pajisur me matësa. Reforma e ujit do të nisë me institucionet e shtetit dhe nëmpunësit e administratës publike. Betejë, sipas kryeministrit, ka në fokus ndryshimin e mendësisë. Punonjësit e ujësjellësit shpesh angazhohen me para në dorë për të bërë lidhjet e palishme. Se lidhjet e palishme kërkojnë teknikë. Dhe teknikët e ujësjellësit që duhet bëjnë punën e shtetit, shkojnë dhe marrin rushvet për të bërë lidhjet e palishme. Në këtë betejë, bashkia dhe kryetari bashkisë nuk fiton dot kurrë nëse nuk ka të gjithë mbështetjen e qeverisë, mbështetjen e policisë, mbështetjen e strukturave shtetërore që duhet të jenë të përfshira në këtë operacion. Në këtë aspekt ne e dim shumë mirë detyrën tonë, do të jemi pranë çdo njësi vendore. Dhe nga ana tjetër, e vetmja gjë që kërkojmë nga çdo njësi vendore është rezultati në këtë drejtim. Sistemi ujësjellësit aktualisht është i falimentuar, deklaroi kryeministri, sipas të cilit ndërmarrjet e ujësjellësit janë kthyer në ndërmarrje punësimi.